në kuptimin nuk e besoj a priori. Dhe për mua nuk ka ndonjë problem mos të bëhet konkurs fare. Ora ligji thot, ministri e propozon, kryeministri e miraton. Ashtu siç e dhe ndodhi. Nuk besoj unë se bën ndonjë konkurs në Itali për shefin e karabin, për marshallin e karabinier. E propozon ministri, miraton kryeministri. Çe ato kanë gjë pa vështirë. Nuk besoj çfarë janë policie varur ata meqë se është bërë konkurs. Dua të them që nuk ka lidhje fare këtu bëhet konkurs apo jo. Tu ka lidhje me kulturën institucionale, tu ka lidhje me vullnetin politik për ta lënë një drejtori dhe policinë të pavarur dhe pa ndikuar nga politika, pastaj konkurse për të ambalazhuar bukur vendimarrje, bën sa duash. Prandaj thash është si deputeti që duam. Është vetëm estetika e procesit, njësoj si deputeti që duam. Zotia Bilekaj, si e shihni emrin Ilir Prodës, investim në raport me meritokracinë e tij në karrierë që nga mbarimi i akademisë në 2005 e përvjemsi në këto 9 vite, apo një investim i rrugëve dytësore, siç supozon ose aludon sipas informacioneve saj dhe Zoja Lala? Gjithashtu s'dua ta parajgjykoj. Por Ilir Prodha vjen nga Elbasani. Jo, kemi disa indikacione dhe mbi to realizojmë analizën tonë sonte pa e parajgjykuar. Po, gjykojmë nga ajo që ka bërë deri tani. Vjen nga qargu i Elbasanit, nga ka qenë drejtori në Elbasan për një kohë gjatë më. Ndjesën don vetëm një fjali. Pra ne po të gjykojmë atë, ne duhet të mendojmë sikur puna e policisë varet nga drejtori. Në kuptimin që nga vullneti i tij. Ne e dimë që nuk varet ashtu. Më shumë varet nga vullneti politik sesa nga vullneti teknik, po themi i policisë. Megjithëse kështu e relativizoni tërësisht vullnetin dhe influencën politike. Jo, kjo është drejt, po nëse ai vjen nga Elbasani. Po ishte fillimisht zëvendës drejtor, më pas ishte drejtor. Çfarë ka ndryshuar nga Elbasan, që urvajti Ilir Prodha deri sot? Janë bërë grupet më të forta. Thonë mua sukseset e policisë që ti rendisim dhe t'ia dhënim medalje për ta bërë drejtor policie. Në fakt, në zotin Prodha diçka ka ndryshuar ose ka trashëguar nga Elbasani, është marrë telefoni nga SPAK sepse ka dyshime dhe aludime se mund të ketë dekonspiruar një operacion. Do të sqarojmë atë moment. Po, do të sqarojmë. Vetëm që ka ndodhur është kjo. Që ai është jetuar nga SPAK. Ministri thotë sot që ne kemi bërë konfirmimet edhe të SPAK-u, donë të gjitha institucionet, nuk e përmend SPAK-u, por supozon, sugjeron që i ka thënë dhe ka bërë verifikim edhe SPAK-u dhe i ka thënë SPAK-u jo, nuk është ky përzier. Po kemi një hetim që vazhdon, nëse SPAK-u do kisha mbaruar të hetim, pse nuk e ka thënë telefon? Do kishte deklarat normal. Pse nuk e ka thënë telefon? Dhe a do të thotë kishte një kundërreagim nga SPAK-u kur është i nënkuptuar në listën e institucioneve që kanë kryer verifikime po, për fraudën? Po, mos mund të mos ketë reagim. Po sigurisht nëse të dalë të SPAK-u që vërtet pas ka një komunikim me bandat të drejtori i përgjithshëm aktual i policisë së shtetit. Çfarë është kjo? Atë mund ta bëjnë ministri. Ta bëjnë ministri. Ta promovojnë për të bashkë. Pra, si mund të ndodhë kjo që ti ndërkohë që është në një hetim, mund të jetë drejtori pa fajshëm, mund të jetë drejtori më i mirë. Një drejtori i cili nuk ka asnjë rezultat në Elbasan. Dhe duke mos pas asnjë rezultat, kuptohet pse nuk ka rezultat, se ne e dimë që kur s'ka rezultat, do të thonë që ai ka qenë rahat bashkë me ata që janë aty që vazhdojnë aktivitetin. Apo jo. Dhe më marrë telefonin se e dyshojnë edhe se mund të ketë komunikuar me bandat. Pa u mbyllur ende hetimet me certifikimin për qendrën drejtori përgjithshëm. Si mund ndodh kjo? Si mund ndodh kjo? Në çfarë lloj konkursi ndodh kjo? Kjo mund të ndodhë në konkursin që bëjnë banditët në Portë Durrësit. Po nuk mund ndodhë konkursin që bëhet në shtet. Sotja Bileka edhe ju po e quani sponsorizim banditë shemrin e tij? Jo, nuk e thash unë. Krodi ka informacionet dhe më sa di unë, Krodi ka informacion më shumë se unë. Madje edhe